I ndodhur në krye të detyrës, pjesëtari i policisë së Kosovës Enver Zymberi u qellua për vdekje gjatë aksionit në të cilin shteti i Kosovës tentoi të ashtrisë sovranitetin në pjesën veriore të vendit. E sot, pas 7 vjetësh, në përvjetorin e tij, heroi u përkujtua nga krerët e shtetit si dhe kolegët e tij nga policia e Kosovës. Presidenti Hashim Thaçi tha se përkushtimi i Zymberit për mbrojtjen e rendit dhe ligjit, si dhe sakrifica e tij për mbrojtjen e kufive të Republikës së Kosovës, do të kujtohen për herë me ndërimet më të larta institucionale. Shteti i Kosovës, populli i Kosovës do ta vlerëson lart jetën, punën, aktivitetin dhe gjithë atë përkushtim jetësor që Enveri i ka kushtuar familjes, atë dheut, kombit, shtetit. Enveri ishte njeriu që i tregoi më së miri se si punohet, dhe si kryen përgjegjësitë kushtetuese dhe ligjore në mbrojtje të kushtetueshmërisë, në mbrojtje të ligjshmërisë, dhe definitivisht kjo ditë e rënies së Enverit është ajo marrëse kontrollit të pikave kufitare, por edhe të që simbolizon identitetin e bashkimit të Kosovës. Heroin Zymberi e ka përkujtuar edhe kryeministri Ramush Haradinaj, i cili gjatë bërjes së homazheve pranë lapidarit të heroit të Kosovës, tha se rënja e tij dëshmon se themelët e Kosovës janë të forta. Enver Zymberi ra duke e mbrojtur Kosovën e pavarur. Lavdi, tha kryeministri Haradinaj. Edhe kryeparlamentari Kadri Veseli, duke rikujtuar Zymberin, u shpreh se ai gjithmonë do të kujtohet me krenari si një hero që dëshmoi dashurinë për Atdheun. Enver Zymberi, në korrik të vitit 2011, ra në mbrojtje të sovranitetit dhe rendit kushtetues të Republikës së Kosovës. Ai do të kujtohet gjithmonë me krenari si një hero që dëshmoi dashurinë për Atdheun dhe që me guxim u flijua për ruajtjen e territorit të shtetit tonë. Kosova do t'i nderojë për herë të gjithë heronjt dhe dëshmorët e saj, duke respektuar amanetin e tyre për një shtet sovran, ka shkruar Veseli. Gjithashtu, për ndër të përvjetorit të Enver Zymberit, policia e Kosovës ka organizuar një ceremoni përkujtimore. Kujtojmë se Enver Zymberi ishte polic i njësi speciale të forcave policore të Kosovës që nga viti 2002. Ai u vra me 26 korrik 2011 në Leposavić, afër pikës kufitare mes Kosovës dhe Serbisë. Ai u qellua gjatë aksionit për të shtrirë kontrollin e Kosovës në pjesën veriore të vendit.